Разговори о одлуці Прищини су й далі. Крагасуар мейовете муайть парапрак. Александр Вучич дукеце казбутур реторикан. Президент і Сербії Сметоне то ульота, то мартон фолі перпляне на Косовець, че мені штатор ніс процесін дюмуйор, то конвертими та торга венга то, че й лешом Београди КМ, те то, че є Приштина РКС. Ja ne vidim nikakvo rešenje u ovom trenutku. Në këtë moment on nuk shoh ndonjë zgjidhje. Prej një shtatori ata nisin me fushatën e tyre për konvertimin e tabelave dhe on shoh ndonjë sukses të madh. Kur ti në bisedimet e Brukselit lajmëroi se do të ketë sukses të madh, sepse ai është i sigurt që serbët do të pranojnë idenë e tij për ndryrimin e tabelave. Ky është proces që do të vazhdojë. Vučić foli edhe për pritjet që i ka nga bisedimet e Brukselit. Si pas ndërmjetësve të dialogut, presidenti serb dhe kryeministri Kosovës Albin Kurti janë pajtuar parimisht që të takohen njëherë në muaj. Ne vidim nikakvu mogućnost pomaka upravo. Nuk shoh asnjë mundësi për zgjidhje për shkak se Prishtina s'është e gatshme që në çfarëdo forme të bisedojë në mënyrë racionale për zgjidhje kompromisi, por që të mos jetë krejt sikur unë mendoj, ndoshta evropianët dinë më mirë. Të shtunën e 27 gushtit, Kosova-Serbia ranë dakord që kalimi kufirit mes dy vendeve të bëhet me letër njoftime pa letrën hyrje dalje që pala kosovare me tante të jepte nga një shtatori e Beograde edhe për 11 vjetë që nga arritja ujdis për levizin e lirë më 2011.